të dashur bashkëqytetarë. Kjo javë nis me një rritje të numrit të infektuarve nga koronavirus dhe për fat të keq edhe rritje të numrit të viktimave. Dua t'ju ofroj ngushëllimet e mia familjeve të viktimave dhe dua t'u uroj nga zemra të gjithë ata që ndodhen në kushtet e infektimit dhe të shtrimit spitalor shërim për sa më të shpejt. Dua t'anis me një falënderim me gjithë secilin prej jush qytetar të dashur që respektuat ditën e djeshme rregullat e vetizolimit, distancimit social dhe karantinës së detyruar nga kjo situatë. Dua po kështu t'ju bëj një thirje nga zemra, të respektoni pik për pik ullëzimet e detajuara sot nga policia e shtetit për të vazhduar në mënyrë të disiplinuar distancimin social si një nga mjetet më të fuqishme për ndalimin dhe nga dalsimin e përhapjes së virozës dhe të efekteve të saj shkatruse bishëndetin e dashurve të afrënve tanë, veçantit të prinderve tanë, dhe të atyre që nuk gëzojnë shëndet plot. Të dashur qytetarë, sot është koha që të gjithës bashku të bëjmë qëfar të mundemi, dhe në duar tona kemi një armë të fuqishme, për mes distancimit social, për mes regullave të distancës edhe kur detyromi të dalim nga shtëpia, për të kryer nevojt e domozdoshme të ditës, ne mund dhe do të nga shpërhapjen e virusit. Nga në tjetër duat i bëjë sot thirje qeverisë të shpadhë gjendjen e fatkesis natyrore në të gjithë teritorin e Republikës Shqipëris. Dua po kështu të bëjtë thiri qeveris të urdëroj me njëherë mbyllin e gjithë bizneseve me dendësit madhe punojnësish në ambjentet mbyllura, si që janë fasonerit, call centers, apo të tjera fabrika prodhimi, ku afërsia fizike punojnësve përbën një rezikt të pashmangshëm për transmitimin e virusit dhe për këthyrin e tyre në bartës, dhe infektuës për mes virozës. Të dashur bashkëtetarë, sot është dita që nërem kra për kra njëri tjetrit në përbalin me këtë të keqet madhe. E di që shumë për jush keni hasu në vështisit jash zakonshme, materiale, fizike, shpirtrore dhe psikologike gjatë kohës që ndodheni në karantinë e imponuar dhe të vetë imponuar nga kjo virozë. Por e keqja do të kaloj. Në dorën tonë është që ta bëjmë të kaloj me një fatur sa më të vogël për jetët njërzore dhe shëndetin e të afrëmve tanë. E keqja do të kaloj dhe ne do të shikojmë pas dhe ndorën tonë, është themi bëm atë që duhet, ashtu si që duhet dhe shpëtuam jetë, apo të jetojmë me keqja ardhjen që nuk do të nëndatë gjithë jetës, që nuk bëm atë që duhet, nuk e bëm ashtu si që duhet, dhe në këtë mënyrë nuk shpëtuam më do të ajë shumë si jetë sa që duhet. Por nga në tjetër jam tërsisht i vedishëm se kjo sakrificë e madhe që ju kërkohet ju, ka nevoj për një mështetjet madhe. Nda i duat për sëris për ullësisht, thirën time nda i qeveris, të mos vënoj detajimin e paketës ndimës që ka shpadur dhe të gati një paket tjetër, sepse kjo është qartësisht e pa Të gjitha ta që do të detyrojnë që ndrojnë në shtëpi, përshkak të mbyllis biznesit, apo përshkak të mbyllis e bizneseve ku janë punë marës, duhet të marin pagën e mjaftushme për të vazhduar minimumin jetik në shtëpit e tyre. Dhe kjo është një përgjisi shtetërore. Dhe e thirja ime është një menjë herë të ndëpritet gjdo shpenzim tjetër, të ndëpritet gjdo transferim tjetër nga thesari, dhe të gjitha parat e taksa paguzve shqiptarë të shkojnë për shëndetin e shqiptarëve, të shkojnë për nevojat akute ekonomike me cilat përbadhët një numëri madhë njerëzish i cili mund dhe do të vi në rritje. Të dashur bashkvjetetarë, këto janë kohëret më të vështira që kemi jetuar në një kohë shumë të gjatë. Po unë kam bindin e thellë se me të njëtën forcë që një ka karakterizuar gjatë gjithë historisë tonë, me besimin në Zotë dhe me mbështetin të njëri të do të akalem të të keqe dhe gjithë bashku si një familje madhe do të mund të krenohemi për jetët që kemi shpëtuar, për shembulin që kemi dhenë, për fmi tanë dhe mbi të gjitha për një të Shqipërit nesërme me normalitet, me mirësi, me pozitivitet, dhe edhe më të afruar e më të bashkuar me njëri tjetrin se para kësaj epidemije. Dhe ju lusë dhe njëherë të respektoni plotësisht të gjitha regullat të qëndroni në shtëpi, të merri të gjitha masat higieniko-sanitare, si kunder lusë qeverin, që me njëherë hapat e shpadur t'i detajoj dhe t'i bëj efektive, për t'ju ardhur në ndim njerëzve në nevoj. Me njëherë të shpalë gjendjën e emergjensës fatkisis natyrore në gjithë teritorin e Shqipëris dhe të urdhroj me njëherë në e gjdo biznesi me pranit, madhe dhe dendur punojësish. Këto janë hapa që shpëtojnë jetë dhe koha për dhe pruar është tani. Juroj një afë sa më të lehtë, Zoti ju bekoft ju dhe familje të tueja dhe Zoti e bekoft Shqipërinë.